Shikues të televizionit Klan ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Nuk ka patur marrëveshje politike për reformën zgjedhore edhe pas takimit të së dielës të Këshillit Politik që zgjati për mbi 3 orë. 31 maj u vendos nga vetë partitë politike si një afat për të gjetur gjuhën e përbashkët për disa çështje të rëndësishme. Identifikimi biometrik, depolitizimi i administratës zgjedhore dhe një qeveri kujdestare 3 muaj përpara zgjedhjeve janë çështjet kryesore që mbajnë peng marrëveshjen. Gjatë kohës që zhvilloheshin diskutimet, një përfaqësues i ambasadës amerikane është bërë pjesë e diskutimeve dhe më pas është larguar, duke lënë negociatorët në tryezën e bisedimeve. Në përfundim të takimit, Oert Bylykbashi tha se opozita i mbetet propozimeve që janë garanci për ruajtjen e votës në zgjedhjet e ardhshme, ndërsa Damian Gjiknuri e vuri theksin tek kërkesat që janë pranuar opozitës. Do ndjekim në vijim një pjesë nga fjala e tyre në përfundim të takimit të dieshëm. Pas orësh përpjekje, pavarësisht se opozita bëri propozimet e saj për çështjet kryesore, ofroi konsensus, Partia Socialiste nuk ishte akoma e gatshme për të arritur konsensus për çështje të rëndësishme, duke synuar që të vazhdojë të mbajë privilegjet dhe kontrollin e saj mbi procesin zgjedhor në mënyrë që të garantojë procesin e ngjashme të 30 qershorit e vitit që shkoi. Opozita nuk heq dorë nga garancit për votën e qytetarëve shqiptar dhe për një proces zgjedhor i cili krijon besim dhe legitimitet për gjithë aktorët në lojë, në mënyrë veçantë për ato garanci që opozita i ka tashmë në proces. Ne jemi të gatshëm për të vazhduar punën për të gjetur këtë konsensus dhe presim që Partia Socialiste të tregojë gatishmërinë për të bërë hapat e saj drejt konsensusit siç kemi bërë ne koncesionet e nevojshme për këtë çështje. Ne jemi të hapur për çdo lloj takimi, ndërkohë ne do të vazhdojmë punën pasi Shqipëria ka nevojë për një kod zgjedhor. Opozita është parlamentare, besoj, është në të mirën e saj që të vijë të na bashkëngjitet për ta çuar përpara këtë proces së bashku. Megjithatë, e kam thënë, parlamenti është legjitim, i ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Pjesa më e madhe e shqetësimeve të opozitës janë reflektuar gjitha shqetësimet kryesore të opozitës atje. Tashi se opozita ka një problem me vettingun, nuk do ta njohë, e ka njohur kushtetuta shqiptare. Keni parë ju të krijoni ishuj drejtësie që nuk i njeh kushtetuta shqiptare, më gjeni rast. Pra, nga një anë vettingu pranohet dhe që të gjitha palët thonë po, është detyrim kushtetues dhe është në mirën e vendit pavarësisht se ka ngadalë, nga ana tjetër te zgjedhjet jo thotë, nuk duhet vettingu. Pra, domethënë janë disa gjëra që nuk gjejnë argument logjik kur i drejtohesh tjerëve. Të gjithë kërkesat e tjera, thash, rekomandimet do dirit, për sa i përket depolitizimit të administratës, me garanci shtesë që do opozita atje, që të ketë njëri politik për ta ndjekur procesin nga afër, është pranuar. Ndërkohë, në një reagim të saj për reformën zgjedhore, ambasadori e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, thotë se të gjitha palët kanë lëvizur dhe kanë treguar se janë shumë afër. Ju vendosët një synim dhe ju vendosët afati në 31 maj. Tani është koha të ndalni së këmbguluri në pozicione të pazbatueshme dhe apo vendosje kushtesh të reja. Është koha të mbani fjalën ndaj popullit shqiptar, është koha të jepni rezultat, shkruan ambasadori Kim. Ka reaguar edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili thotë se reforma zgjedhore plotësisht në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit është kusht i domosdoshëm për të ecur përpara me integrimin. Një marrëveshje menjëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundshme dhe duhet të përfundohet tani për të rifilluar negociatat e pranimit sa më shpejt që të jetë mundur, shprehet Soreka. Ndërkohë, për reformën zgjedhore është shprehur sot edhe presidenti i Republikës Ilir Meta në një takim me ambasadorin e ri të Austrisë, Christian Steiner, i cili i paraqiti letrat kredenciale. Realizimi me konsensus i reformës zgjedhore si dhe progresi besueshëm në të 15 prioritetet e Bashkimit Evropian do të ndihmonin edhe Austrinë të kishte argumente më shumë në favor të Shqipërisë në kuadrin e debatit në Bashkimin Evropian, u shpreh presidenti Meta. Meta theksoi rëndësinë që ka angazhimi konstruktiv i çdo aktori institucional në detyrimet që ka për zbatimin e 15 prioriteteve të Bashkimit Evropian që sipas tij kushtozojnë procesin e negociatave të antarësimit, përfshirë përfundimin sa më parë të reformës zgjedhore në Këshillin Politik dhe miratimin e saj në Parlament sipas rekomandimeve të OSBE-Odirit.
Do të flasim tani për situatën më të fundit nga koronavirusi në vendin tonë, kështu pas disa ditës me raste të shumta të infektimeve me koronavirus, sot janë identifikuar vetëm 6 të prekur në Tiranë, Durrës dhe në Mat. Ka pasur po ashtu edhe rënje numri i të shtruarve në spital. Qershori ka sjellë rënje të rasteve të reja me koronavirus në vendin tonë. Vetëm 6 persona kanë rezultuar pozitiv nga analizat laboratorike. Mes të prekurve, një është personel shëndetësor. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19, të testuar pranë laboratorit virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, prej të cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Epidemiologët e vlerësojnë të qëndrueshme situatën aktuale të përhapjes së Covidit në vend. Pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv gjatë javës së shkuar, të evidentuara në 2 vatra epidemike, aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Strategjia e lehtësimit masave do të vijojë paralelisht me shtimin e kapaciteteve dhe gatishmërisë së strukturave epidemiologjike në drejtim të evidentimit, detektimit dhe gjurmimit të thelluar epidemiologjik. Numri të sëmurve në spitalin infektiv në kryeqytet ka shënuar rënje në 24 orët e fundit. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacientë, prej të cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Që për fillimit e epidemisë janë infektuar 1143 persona me COVID-19, për i të cilëve 877 janë shëruar, ndërsa 233 janë ende aktiv. Nga sot kanë hyrë në fuqi masat e reja të lëvizjes, kështu janë hapur plazhet, palestrat, aktivitetet sportive pa publik, kopshtet dhe qerdhet, si dhe janë hequr zonat e kuqe. Disa shërbime do të jenë të mbyllura si transporti publik, aktivitetet kulturore, kinemat, teatrot, klubet e natës, pishinat, grumbullimet masive, dasmat, konferencat, dëgjesat publike dhe tubimet. Bizneset do të punojnë pa fasha orare të kufizuara, ndërsa do të lejohet lëvizja e lirë automjeteve. Kufit janë hapur pa detyrim vetë karantinimi, për e shtuar rastet kur vendoset ndryshe nga autoritetet shëndetësore. Por, ndërkohë nuk ka ende një datë se kur do të nisë nga puna shërbimi i transportit ndërqytetës të udhëtarëve. Shoqata e transportit thotë se janë të gatshëm që të aplikojnë masa siguria dhe premtojnë se nuk do të ketë rritje çmimi për udhëtarët. Në një ditë normale janë rreth 150 persona në ditë të cilët përdorin transportin publik për të lëvizur nga veriu në jug të Shqipërisë. Po kur kanë kaluar thuajse 3 muaj nga pezullimi i këtij transporti, nuk ka ende një datë se kur mund të rinisë lëvizja. Kujtim Mema nga shoqata e transportit ndërqytetas thotë se operatorët janë gati. Distancimi fizik do të kërkojë masa shtesë, po sipas tij kjo kosto nuk do të përkthehet në rritje të çmimit të biletës. Do shkoj me gjysmë kapaciteti, sigurisht me maska me doreza, autobusit janë të disinfektuar, pas çdo udhëtimi do ketë disinfektim, i kemi bërë gati dhe presim rifillimin e punës. Shoqata e transportit ndërqytetas në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor kanë hartuar një kërkesë propozim drejtuar qeverisë për të krijuar lehtësime për nisjen e aktivitetit të tyre. Kto do gjejnë një mënyrë rimbursimit të vendeve të tjera për të plotësuar ato nevojat tona dhe për të mbijetuar transportin ndërqytetas. Nafta pa akcizë, do na ulin TVSH-n dhe taksat e bashkisë të falen këtë vit për subjektet e transportit ndërqytetas dhe transportit publik. Kryeministri Rama njoftoi me 6 maj se Drejtoria e Përgjithshme do të mbulojë 100% taksën vjetore për 7204 mjetet të transportit publik, por mbetet e paqartë se sa do të zgjasë pezullimi i tyre. Ky sektor ka rreth 7000 të punësuar, të cilët gjatë periudhës së pandemisë kanë pasur vetëm humbje. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha sot në lagjen e kombinatit në Tiranë se kryeministri Rama është fajtor për varfërimin e shqiptarëve. Basha tha se opozita ka një plan për daljen nga kriza. Varfëria pra është kudo dhe arsye kryesore sepse edhe në kohë të pandemisë, ashtu si më përpara, po akoma më keq janë lënë braktisur dhe mëshirë të fatit nga qeveria e Edi Ramës, e cila edhe në këtë kohë parat e taksapaguzëve i ka quar në duart e 4-5 oligarkëve. Kjo është situata, një situatë të tmerrshme ekonomike, biznese që mbyllen, varfëri që shtohet, ndërkohë që Edi Rama bredh me çarte luksos nëpër Europë me lekët e taksapaguzëve shqiptar, qindra mijëra euro.
për fundjava në Paris, që do të mjaftonin për të mbajtur hapur mira biznese apo për të dhënë një ndihmë jetike për qindra, për mijëra familje, të cilat sot kanë vështirësi për të blerë edhe mallrat bazë për fëmijët e tyre, për familjet e tyre. 38.000 persona humbën punën në muajt mars dhe në prill, por tatimet thonë se situata u përmbys në maj, kur janë regjistruar më shumë të punësuar se sa të larguarit. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoria e tatimeve thotë se të gjithë do të marrin pagën e luftës. Në muajt mars dhe prill janë 38.000 individë të cilët kanë humbur vendin e punës në bizneset e mëdha për shkak të pandemisë së Covid-19. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoria e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj thotë se numri të papunëve në bizneset e vogla nuk mund të evidentohet ende, por sqaron se në maj situata është përmbysur. Situata është përmbysur nëse në muajt mars dhe prill kishte më shumë të larguar se sa të marrë në punë. Tashmë numri të marrëve në punë është dyfishi atyre që largohen. Sektorët të cilët kanë patur largime në mas të punojësve janë turizmi, hoteleria, baret dhe restorantet, call center dhe fasonët. Vetëm në linjat e përpunimit të fasonerisë rezultojnë 11.700 punonjës të shkarkuar. Të gjithë të pushuarit do të marrin pagën e luftës prej 40.000 lekësh, sqaron drejtoria e tatimeve. Gjithë problematika e sektorit fason do të adresohet nëpërmjet zgjerimit të VKM-s. Gjithë ato të punësuar, të cilët janë larguar nga puna për shkak të situatës së Covid, nga periudha 1 mars dhe në periudhën 17 maj, do të marrin pagën e luftës. Aplikimet përfundojnë më 5 qershor, ndërsa procesi është i gjithë online, ku administratori duhet të plotësojë të dhënat e punojësit dhe numrin e llogarisë. Tatim-paguesit të aksesojnë portalin e-filing dhe të plotësojë të dhënat e llogarisë bankare për të punësuarit e tij dhe aplikimi miratohet automatikisht. Qeveria vendosi të zgjerojë numrin e përfituesve nga ndihma financiare prej 40.000 lekësh për të gjithë të larguarit nga puna prej datës 1 mars deri më 17 maj, pavarësisht madhësisë që ka biznesi. Nëse kompanitë nuk do të aplikojnë për ndihmën e të larguarve, do të gjobiten me 50.000 lekë, ndërsa më pas do të jenë tatimet që do të plotësojnë procedurën dhe do të kalojnë në llogarinë e të papunëve pagën e luftës. Edhe Elbasani, që njihet si një ndër qytetet me ajrin më të ndotur në vend, ka pasur përmirësim në këtë drejtim përgjatë periudhës së pandemisë. Specialistët thonë se normat e ndotjes janë ndër më të ultat prej 70 viteve. Për herë të parë që nga vitet 70 Elbasani ka parametrat më të ulta të ndotjes mjedisore. Prenimi i aktiviteteve nga pandemia e koronavirusit e ndryshoi tërësisht situatën për një nga qytetet me normat më të ulta të ndotjes në vendin tonë. 2 muajt e fundit ajri ka pasur ndryshime rrënjësore, tani janë në normën kombëtare dhe atë të Bashkimit Evropian. Po të vendosen filtrat e industrisë dhe po të përmirësohet cilësia e karburanteve, por edhe mjetet e vjetëruara, që nuk djegin mirë karburantin, atëhere do të vendoset normaliteti. Përveç kësaj, ndihmon edhe gjelbrimi. Inspektori mjedisit në Bashkinë e Elbasanit, Ismail Dybeli, thotë se aktualisht po punohet për të ruajtur parametrat e arritura gjatë kësaj kohe. Kjo situatë monitorohet vazhdimisht nga ana e Inspektoratit Mjedisit dhe po e qëndrojmë gjithmonë në gjendje alerte në mënyrë që të rrijmë në nivelet më të ulta. Nuk do të tolerojmë asnjë nga subjektet e industrisë rënd që shërojnë një sasi të konsiderueshme gazash. Me fillimin e punës së ish-kombinatit metalurgjik, por edhe me dyndjen urbane, qarkullimin e automjeteve dhe industrinë e ndërtimit bazuar në matjet, Elbasani rezultonte një nga qytetet më të ndotura në Shqipëri. Është drejt përfundimit landfilli i Porto Romanos në Durrës, një projekt që synon rikthimin e zonës nga një vatër e ndotjes mjedisore në një kompleks shplodhës për qytetarët. Gati 2 vite nga shpallja e emergjencës mjedisore nga Këshilli Bashkiak i Durrësit, landfilli i mbeturinave në Porto Romano po mbyllet, duke dhënë fund në këtë mënyrë ndotjes 25 vjeçare të qytetit. Nga një vatër ndotjeje mjedisore, projekti i Porto Romanos parashikon transformimin e zonës në një sipërfaqe shplodhëse për qytetarët durrësak. Dhjetra makineri të rënda po punojnë për largimin e mbeturinave nga landfilli. Nga këtu ato do të depozitohen në vend grumbullimin e sharrës. Ky territor nuk do të ketë plera, por do të kthehet në parkun e madh të Durrësit. Projekti parashikon ndërtimin e kopshtit botanik, parkim, zonë aksesi, zonë teknike, 3 fusha basketbolli, 2 fusha tenisi dhe një mini fush futbolli. Gjithë investimi është projektuar të realizohet në më pak se një vit, e brenda maj 2021 të jetë gati. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare.
Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale, në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Kryeministri teknik i Maqedonisë Veriut Oliver Spasovski njoftoi se peskoriku është data e mundshme për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare, por nga partia kryesore e opozitës VMRO-DPMNE janë kundër zhvillimit të tyre në këtë periudhë pandemie. Kryeministri teknik Oliver Spasovski gjatë takimit me qytetarët e Kumanovës theksoi se peskoriku duhet të jetë data e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sipas tij, pas vazhdimit 14 ditor të gjendjes së jashtëzakonshme, do të rrjedhë 22 ditë afate ligjore deri në ditën e zgjedhjeve më peskorrik. Me fuqinë e ligjit, zgjedhjet janë 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Kjo do të thotë se zgjedhjet do të jenë më peskorrik dhe është e pamundur zgjatja e afatit. Sipas VMRO-DPMNE-s është e papëlqyeshme të flitet për datë të zgjedhjeve në fillim të valës së dytë të koronavirusit dhe në pasa ditore ka disa të vdekur. Oliver Spasovski bëri thirrje për zgjedhje më peskorrik në ditët kur do jetë piku i epidemisë me mbi 50 të infektuar. Nga BDI thonë se ngelen me qëndrimin se për datën e zgjedhjeve duhet konsensus. Ndërkaq numri të infektuarave me COVID-19 në Maqedoninë e Veriut po rritet në vazhdimsi. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 62 raste të reja dhe 2 viktima. Janë shtrirë në disa qytete amerikane protestat e dhunshme pas vrasjes së një afroamerikani nga policia. Nga përplasjet, 3 persona deri më tani kanë humbur jetën, ndërsa 12 oficer policie janë plagosur. Skenat e dhunës nuk ndalen në protestat për vrasjen nga policia të afroamerikanit George Floyd që vjojnë prej 5 ditësh. Numri i viktimave të këtyre ditëve ka arritur në 3, mes të cilëve edhe një polic, ndërsa me 10 janë të plagosurit, ndërta 33 oficer policie. Në 25 qytete është shpallur gjendja e jashtëzakonshme. Njësitë speciale para ushtarake të gardës kombëtare zbritën në terren për të rikthyer rendin publik pasi manifestuesit e dhunshëm u vun flakën komisariateve të policisë dhe qindra biznese u grabitën e u dogjen. Protestat janë shtrirë anë kënd Shteteve të Bashkuara, nga Kalifornia në kryeqytetin Washington. Qindra persona protestuan për të dytën natë radhazi përpara shtëpisë së bardhë. Të paktën 1400 manifestues janë ndaluar deri më tani. Presidenti amerikan Donald Trump tha se vdekja e Floydit ishte një tragjedi e madhe, por dhunën në protesta e quajti të patolerueshme. Ai shprehu angazhimin për të ndalur me çdo çmim aktet e dhunës. Ka qenë ky informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.